na shqipe që she bëjmë dihe, der kolumbi zoni o nihe. A e di pëse se këshu e kam postuar një video në Instagram, në Dejana Vis Shabani, pikërisht me këta. Duke qënë se isha ku që zi sot, thash i shkon fix kësaj kënge. Se jena na shqipe që she bëjmë dihe, der kolumbi zoni o nihe. Mi më gjesë, jeni, e si o gëdhit juve. Mirë se erdhët në ditë e re në Ora News, në një puntat në 16 tetor. Ua, 16 tetor. Besi! Qa është 16 tetor me? Ua, 16 tetor! Ditë lindja e mverit. U, pëse sot e kami? Pritë të të puth pak si e mverit. Hajde këtu! Pëse sot e për dje? Si puth e mverit? U, me vërtet të puth është... Nëjse! E di qa puti ishte kjo? E dhe ishte... A di qa puti? Njështu e të ishim vjeqë, zema? Kjo ishte puta e cem putë sot vitin tjetër si e më! Se kështu putë dhe e mvejnë përgjësi? Nuk e di nga libri Blindi Fevziu të kam lecuar. Nuk e që se unë e kam shumë fiksim pjesën periudën e komunizme, nuk e kam jetuar vetë. Jam e 89-ës dhe temi që nuk ishte ardhur akoma demokracia ta ma. Ka në akoma sot të thutë ta ma. E kam pasur shumë dëshirë që ta dija historinë, e kam ledzuar disa herë, e ledzuar edhe i rikëthesha prap librit e Enver Hoxhës, nuk e di isha shumë e interesuar për gjdo detaj. Gjithësia i është një versionë, të vërtetën nuk e di mirë, po duke qënë se stërgjyshi im është internuar dhe është pushkatuar, sigurisht që nuk është se kam e shumë dashuri periudën e Enverit. Nëjse, nëjse, se me thëmë drejtë të dashuri 4.000 këtë shia, zë sistemi 4.000 këtë shia. Absolutisht. Nuk jam lënë me emi fare me këtë sa e shkohë e humbur, për si t'ja bëjmë halit sot që flasim, se gazetari jo një famshëm në terena të regojnë që njerëzi marim buk me list edhe kam problemet të tila si këto, kështu që kjo është përëndësishme, se në atë kod pak të për buk nuk vdisnin. Tijo, ka qënë, kjo është, nuk vdisnin. Vdisnin për laf goje, po për buk nuk vdisnin. Nuk vdisnin, sepse kështu ishte propaganda, por mos harro, duke kujtuar vetëm historinë në mësine kokalaris dhe shumë figurave të tjera, të papara, njerëz me bot, të letëzuar, edhe mësine kokalari, letëtemi që u dënua në thojza vetëm pse e tali gjatë gjimnazit e mverë. Po, edhe pas ta ka pasur një background të nivellit të saj, dhe aji nuk ja harroj. Pse te harron, dhe fundet, kush harron sot, dhe në gjitha. Nese, kam dalur shumë një. Nese, nese, ka pas shumë politik në faktot ditë, jemi shumë glarkuar, sincerisht, përfshirë dhe neve, por bëjmë mirë me thënë drejtën që nuk me jemi fare me të ja vlen në përmendimin tim, edhe pse neve një ditë do t'i përgjigjemi gjithë, do t'i përgjigjemi ditën e votimit, që që bëjmë gam kotë në për rjetët sociali, apo kur doj që njërësit shkruaj, u mendoj që të gjitha këtë gjyra që mund t'i ndoni dhe të keni probleme gjatë 4 viteve, fiksoj në memorie dhe kur të vitë dita mos e shisni për 50 euro. Është shumë e thjesë të vojmë dhe 4 vjetë tjera. Të pak dy gjokë, shila ime është, shqiptar shite votën, po shite pak shtrejtë. Mos bëj ullje, për punën, please. Për punën, mos bëni si herë me si dhe ju të shqipalinë. Nise, ne sot kemi ditë të ngarkuar me thënë drejtën, si kur tiki e hëna, e marta e mërkura, janë dy ditë e cilat sjellin dy rubrika, ku e lame ku na mbeti sot, edhe një vizit tek ditën e nesërme, që që i bie që neve kemi dy fish tëftuar gjatë programe. Gjithsesi kjo pas orës 9, nga ora 9.10, 9.10, deri në orë 9.50, pra do të kemi tëftuar i të ditës për sot, si në ku e lame ku na mbeti, ashtu sigur dhe tëftuar i ditës, por nga nga tjetë deri atër kemi shumë kohë të bëjmë shumë qef dhe të qeshim pa fund. Që që bëjmë i gati të lidhemi me parashikuesën tonë të motit në këto momente, sa i bënd të gjitha. Ta bëjmë prap me këtë sinë, ta bëjmë më që. Bëjmë, bëjmë. Se jena në Shqipe që shë bëjmë dihe, dhe në Kolumbi zoni o nihe, zoga. Zogu! To fje shpatlash. A më vejë në gojë, vejë. Ua, ki bënë, mëzë! Shafimi pa numërt, Lucy, Claudia... Ti, studion skenarë! Claudia në fakë është këtu. Janë 4 veta, është Gjabafti, është Gjeni, është Vini, është Denisi, 4-5 veta... Po e ne e kërë adove! Pa dhe mdejt nga zimra, stafi ti... Të gjithi gjeta, mungo qiljeta... Qiljeta ka që ndje, kemi parë në ambitit dhe një shishe me flok të shkur, tra më në formë se kur, kjo në në një djali 5 vjeqar me forma të kolme të bukëra. Aman që fa djali ka, aman që fa djali ka, ka një krye vepër.
Dhe gjon ti rushin? Unë më të dashur se aji rushi nuk existon. Sigur dhe ishte nga fjallorin jo. Ja fjallin e burrit, prie besi që zota përdarme. Po pra, shie nga vokabolari. Po të gjo pak. Me shtri. Jep fjallin e grus. Ja, gjys burr, gjys gru. A, ty pra që të një gjini, a kuptan. Se kryesor, kryesoria kjo është, dhe me thënë që ne da njësë një ditë kaktuse, me shumë dashuri. Asistentët e mi janë të pa fund, falem derit nga zemra, me në krye lirije, qeflije, në kam bjë gëzimi me aloe vera, se më bon fiksim. Një staf i pa numër. Po ma sil një mua vazo, këtu baje një qik të celulare? I kam bjë me aloe vera. E, unë i sugjeroj gjabaftit nga nesër mos të arrojnë të lidhin gomarin tek pema. E kuptoj gjabafti mesajin. Sa i trash që jeti. E, gjabafti shi që a thotë. Si, si, ti them gjabafti. Nesër, në transmitim të drejt për drejt nga terenit të lidhin gomarin tek pema. Mos harro, thot që nga nesër të lidhësh gomarin ke pema. Kështë të aloja, për ja. Thot stafi i mbesi. Për mora se një gjantë të lokës. Pra her me si nga nesër mund vime version i lidhër. Kjo shumë, kjo shumë i re. Qa është ka të nari rezik sham shumë. Asaj, o një shë gja. Bafti, ka shumë. Kjo e rion gja bafti është shumë i rezik shë. More vesh e rion lidhe një nesër se ka morë kohë. Lidhe gomarin thot ke pema, oke. Her me si këtë rast. Si? Lidhe një gomarin ke pema. Po shmajnë atë celular që filloj që me... Shiko pak, kjo... Qa qoftë celularin? Kjo bima këtu, më kujtoj zogon. Mos e prishe. Mos e prishe. Pa inja! Dhe stafi im gini që për kujtesat shumë. Po iki pak se do ule dhe celularin. Lidhe një gomarin ke pema. A, më zëk vetëm se ke stafës se i e këtu të emisioni mjesi se kështë qene i gjëtjetë. Ndërko përshëndetje një në mëngjes të gjithve, përshëndetje Dajana Besi. Nuk e di 4 burra këtu, s'po mjetë një drejtim. 4 ke? Unë kam 4-5 këtu zemra një. Që kam pushim o erë mesë? Unë 6, jemi 6 qunat. Po ka një pushim, unë i përbaloj, ti si përbalon do. A thu? That's right, baby, send me location because I'm very full with the program, shpirti ime. Zotroj shumë gjutë të huaj ashe. E shofi, e shofi. Yes, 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 yes. Zotit do me thënë për këtë njohuri që në ka falë natyra. Zogu, jam shumë qef. A shë jam edhe unë sot, ne do t'a djegim. A do t'ja vej plakën ora njëzit t'a shi t'a djegim. Ane ja vë flakën, ajde digje, digje. Nuk e ke ndërtuar ti ora njuzin më zotritive shflakën. Ate ja vë flakën, sotë. Ka njitur akoma njeri ti më flakën ora njuzin. Si ka emrin kisa i mjera është. E shumë e. Ku jeta shapi. E, veja së pje ke lejen. Vendosim pak tajna dhe shqipe, se jena na shqipe që se pëndihet. Veja flakën, sotë, ma kanë dhe lejen. Po, vazhdojnë celularët tu, fikni celularët. Stafi im, fikni, nuk lejojnë celularët në orarin e punës. Nuajmi të dashurave tuaja që Dajana nuk ju nga cmo se s'kemi të njëjta të gusto. Zoga hëma, a të pashin nga fundjava do prishet pak koha? Po shi s'karon, ama si që ta shumë të dole, aja një ishi Shqipëri sot për sot. Ama se po më dëmbin kyqet. Dhe i gjo shpirtin. Dhe i gjo ta hëngësha zemën edhe vetullën e bukur. Zoga si e shpjegon që më dhënë trupi, qëfar ka ndodhur me mua që për më dhënë trupi? O da ja nuk ta alëm për kokën e mami, ti duhet fillosht pish, digjo konsulto me farmacisën vaj peshku. Digjo zemrën tate. Zogu duhet të sotë dhe pa koha, se të bëm dëm vaj peshku të kërë shumë. Sa njësh jam, duke qënë se unë kam studiu farmaci mjekësi, do me thënë. Ginekologi. Ginekologi master, do me thënë. Dhe astrologi. Po gropologi ke mësuar? Si? Gropologi në banë mënd? Pa tjetër. Gjithë që në Instagram dhe në Dajana Vis Shabani, falemderit shumë, keni dërguar video tuaja. Me gjitha të unë ato video nuk i postoj dot, sepse ju i keni bërë direkt, pra të pase i vuara, të parruaj të ramo për para, këshu që unë e kam të pamë, ndërpërvesh një video e që më ka ardhë nga një djalit dursak, i cili jeton të jashtë Shqipëri dhe përëndishtë në dark, që tha nuk e dhja tha që e dashke dursin ka shumë, edhe nga dëgoj një video ku ishte edhe zogu duke qarë halet ma të qalën shumë bukur e i futëm një kërcim.
Kam një video gjithashtu të një bebe të vogël të Katerinës që na ndjek ne, e cila sa herë kërcejmë ne, ajo hidhet te krevati. Kam një video të një qeni që sa herë dalim ne, siç është duke lëfur bie qetësi. Kam shumë video të bukura të cilat nuk e postoj dot, sepse duhet mi dërgoni mirë që ti ruaj. Faleminderit që jeni pjesë e Instagrameve tona Diana Vishakbani, Hermes Nikaj edhe Besmir Metani. Jeni shumë të mirë se po priste ti thoja. Po priste për punën, pra për punën. Zoga, shpejtu si do t'jetë koha, sepse patjetër do të kalojmë me një herë stafi im Besi Diana në parashikimin e çuqja stafi im tash Diana. Ama më po has ka problem. A do të jemi në shërbimin tënd? A do të jemi? Ne jemi në shërbimin e njëri tjetrit. Jemi pra ne shërbim njëri tjetrit. Ne na shërben zemra shpirtin. Po, fërko ti, fërko unë. Dëgjoj këto rrafje zemre, dëgjoj. Për mua janë? Aha. Dum dum. Dum dum. A pa kuj stafi ju lutem. Pa kuj sojo. Pa kuj të kemi bërë kafe nga ti zemra. Ofa, e kanë gjitur lart stafi. Po, po. Ta kanë gjitur zemër, gjithashtu në që se ke nevoj për ndo një gjë për të ngrënë, na thuaj. Jo sot, jo, një her një avdo të alit gjatë tanë se zdo me të shpenzu, se ti e ke zemër në mirë, ne fukarejnë të jemi shumë ashu. Po, ne do të alit gjdo ditë hanëm. Përbet se stafi për motin, më thuaj. Deri në 20.000 nuk më shpenca. Kalojmë tek moti. That's right baby. Do të kalojmë tek parashikimi i motit. Në fakt sot do të jetë një kohë shumë e bukur shpirti ime. Do të dominojmë nga një mot i kthjellët i qëndrueshëm ku prezant do të jetë dielli pothuajse gjatë gjithë pjesës të parë të ditës ndërkohë. Në mbazitë do të freskohet pak sa. Po më sprit të jetë 28 gradë sot. Po pra thash do të jetë dielli prezant sa i trash që jem deksha. Je njëshi, je njëshi. A jam njëshi Shqipëri sot po, për sot, po, ma. Po, po, po. Ti je the best. Ti je dhe do betesh. Zoga, yes, yes. E ndjej që ti sot do t'ja qash halet shqiptarve në mënyrën më të si do qaj unë sot bish. Në kushë regjia bëhet gati për këmbimin valutor. Gati, stafi im Jurgeni. Zoga, pa. O shpirë, mos fluturo më, i që prasin dhe zbrit. Ja, po duat flutur. A e, pa kot nuk më thonë zafë, që të shi jam këtu, për dyar më më kënë durës shpirta. O, ku klavo gëllëti. A më shkjo për dyar më durës, e kuptove. A ti ti më gëllëti. Stafi im, Diana Besi, that's right, baby. That's right. Zoka, të shkemi pas pak zemën, të kohë që ti shion kafen tënde, dhe duhet a këtesh për t'ja shty për njerëzve ku do ku ndodhe. Sepse ka dhe nga të përshumë që janë kanitë dhe nëse nëndë, edhe do t'i li shtatë zana, këptan. Unë lë shtatë zanë, kam një recet për një shtatë zani shumë të njerë. Po, po, da, okej. Do t'a themi. O, zote, që gjithë jetën kam që shumë të lojë. Ajde, ajde, të lutë. Jemi bashkë dhe në fakt për të kaluar direkt të rubrika që gjithë e duan. Gjithë në këto momente do shkrin halet dhe do të qajnë ato me Hermesin. Sigla. Do kujtoni për gjitha ato hale që keri në 069 600 700 9 Sigla. Si ndajt 9. Kri gjume, ta një grua. Përshëndetit, ta një grua. Jam Remzia, jam Remzia. Remzia, mirë qesë Remzia. Jam Remzia. Shqyë që të kemi, madje Zoga bërë mirë që e the këtë emër, se unë mendoj që ti çdo ditë të jesh një personajin ndryshëm. Ndryshëm. Pra, Remzia. Nesër jam tana shkollës bashkume. Pas nesër jam Fatinja Laprakës. A, ty për ti treguar shqiptarve. Jam Liria. Se çfarë bëhet me rinin e sot, me i keni të gjithë gocat në përfallxore me gjithë bukë. O shpirto, po ku do han bukë ato më tre? Jo, jo, të han, po si? Dëgjo zemrën tate, ku do han bukë njerëzit, o shpirti im, nuk ka punë. Të varse ku e more, mo? Stafi im për kujdeset, pa fund, falendit. Ashtë varse e bukë, bërë, zot. Ashtë Flori Platin, shpirti. Flori Platin.
apo stafat nga qini, apo pluria lumina qiptoba. E disa mesaje kanë vërritur o zoga. I pari është nga Bresha në Itali, faleminderit. Njëherë bëjmë një muhabet apo do fillojmë të lexojmë? Do fillojmë o zog sepse mua më vjen keq që njeriu mundohet që të dërgojë një mesazh dhe ne mos ja lexojmë. Ah, okay baby, that's right. That's right, send me location. Faleminderit Bresha nga Italia. Po, jo, numri 877 është viti 2018, ti nuk mund t'i bish do telefonit. Pra, Remzie, në këto momente, halli i parë. Gjesi, ju e s'lëvizim nga ekrani, sa të baroni, duat të di për këtë javë veçanërisht për të entën, se kam një gjë super të rëndësishme, zoga qa thonë letrat, a do dalë mirë të entët, sa përqind do marë në provim. I ka rënë nën taku që lokma baklavas. Pra, do marë i nënt. Kjo do gëzohet besmirë. Do marë i nënt, pra. Po. 8-9 nja shof. Okej, Oda janë thuaj pak doktor profesor zogu të na yshti pak për mbarësi. Yshtin e bëj privatisht. Privatisht në shpi. Do një pjesë e Instagramit të mbyllura dhe të erta. Hapjen e mbarësis nuk mund të bëj do të nga të erta. Po pra, zakonisht të ambjetet të mbyllura, apo jo Hermes? Dhe të erta. Ti bëj një gjë të zgjuar, tekst shkrues, dërgoj zogut numrin e dhomës, është shumë e thjeshtë. Po, edhe vjen. Më shikoj një letër për Sabinën nga Selita. Sabina nga Selita e mendon veten pak të mërzitur dhe të zhgënjur nga një person që deri dje e ke konsideruar të afërt. Po, po. Remzia që ka nga goja, bibi. Mirë, je ylli ora njuzit, faleminderit shumë. Faleminderit, vazhdim. Besi Geri nga Tirana, a i këndon dhe bën pipiri pipipi, zduhet ta kesh kuptoj asë njëri. Edhe një, klarinetën, e ke përës që ja bën tararan, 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 se bën e tararan, a i e bën pipipi. Gjise si Geri nga Tirana, 4-3, neve në... Përshëndes ty dhe besin, thot, fort, thot, kështu që ka disa njerës, përshëmull që duan zogu, ka disa njerës që duan besin, ka disa njerës që më duan mua. Ideja është që kjo emision nuk ka kuptim pa të trene. Gjesi si pjetë pak zogu, përshënjën e dashë të api një letër të lutëm, largojme pak nga horoskopi, sepse e kemi të hënave në orën 9:10. O Dajana Yll, do i dhuroj zogut 1000 euro, afan dhe burrat. Orë, që është kjo i dhuroni qunave? Në regu, numëri 959, mos e do për një paketin transportim? Të rriqe. Përshëndetit e janë duke si princesh të lutem, pyet e pak zogun të atë të di për të ardhme në time jashtë apo brënda vëndit. Cikë dhe ketë jashtë apo brënda vëndit? E ardhmja jote do tjetë në një shtete dashur. Do tjetë në një andi nga Zvicra e shof, nga Austria, me vëndet me këto shpijat e ulta, dhe ti shpitim gërmo, gërmo, gërmo atje, do t'hedo është sa gjërat vjetra, kjo do t'gjej besi sende me shumë vlerë, dhe do gëzohet, thot, nga kjo. Bised në këto tamëndi. Gjesi, o ju e dora njuzit. Në këto bised me ato që gjeti, zë s'kishte sens. O zogu, ma hap një letër, pësi ju kam kajtë gjani, u puqëfor Dajani e përsi Shqipe Flamurit, sot zogu të shtoft jeta se na knaj ina dhe klej. Amin, amin, amin. O klej, sepse ne jemi për të dashur zemra ime. Okej, o ju lo zogu të lutëm kam vlajnë beqara, a ka fejes Mariola nga Vlora. O vlonjatja ime, di gjok të shpirta, ky fejes për momentin nuk ka. Kjo është në qik aventurier tip do zhuani, si që jemi në qunat, pa për momentin së është i vendosur shpirti. Po, Gjesi, Besit e Dajana, jeni si gjithmon shumë të mirë në veçantiti Dajana, je pa pare, vetëmi ati vjen hak zogu, thuaj zogu të api një letër për mbarë si Emiliano. Emiliano mirë, Karon, mirë, mirë, por ky duhet të qerasti dikë me një mbëlsirë ky Emiliano, me në intrileqe, me në intullun. Ketu lund t'i Emiliano tak zogut, më kuptoh për shëmbull. A, zogut t'i resë. Mërë unë tira misu më brëm tak diku i tjetër. Nuk pëtëfare ku shë ka, do më thërë. Jo, nuk ka dalim feje krajin e ideje. Krajin e bindje politike. O, bukuri Dajana, pyte zogut si është almja ime dhe të lutë më hap një letër, thot numër 127. 127. Ky do gëzohet, do të marrë një lajmë të mi, ose me ndonë për të blerë një shpi të investojë një pranë shumë padhe, por i karën lokë ma baklavas. Oke. Mje më gjesë, o yje, për atë zotë jene shumë të mirë, ju përshëndes ty Dajana në veçanti. Falemderit. Falemderit, jam... Digjo, mos më bëni komplimente mua, dërgoja një të gjitha... Bërëni zogu, da manë. Bërëja zogu, që ka i tuf me kalamaj. Jam servetja nga Tropoja, a ka shkollë për falxore, thot ku mund shkoj dhe unë se gjika shkollë që ka...
kjo shkollë do që kam pa, unë nuk më hymë punë. A shpirti? Do registrome një kurs, është një palë gjo. Si një tre mujë. Jo, jo, do t'a qëj ke Fatimia Laprakës. Se do dhe kurs Fatimia? Ajo do me është dietare e fort, edhe që t'jam soj ato dije që kam. Për zotë? Për zotë? Kërë kurs Dajana shkon ke 2-300 mil lekshi. Për vërtet ke? Një kurs, ha? Po. Për një muaj. Më mirë futëm bëj mësoj thënjt dhe haj buk gjithë jetën. Mirë më gjesë uje, më hap një letër për mua, qëfar ka rezervuar Fati për mua, 6.589 nga Lezhë. 89 ta Lezhë, zemër, për momentin je pak e blokuar, dikush është munduar të ndezi një qiri për mbys, për nuk ka rritur do të thëtë, shof një magjistare si për kokës tënde, por ki kujdes. Shumë, më është blokuar telefonin nga mesajët, si gjithë. Ajde, ajde. Okej, nuk kemi shumë, 113. Fa një grua e moqë me dje. Mi më gjithë, ëmbëlsirat e ditës, o zogu hapi një letër për mua, Lola, ju përshëndes. Lola, për Lollën time, asë bi, kjo kjarën o zemra sa bukur, kjo do gëzohet. Paskerami, Lola, ti. Ajde, ma qëra, përni. Zogu të përshëndes nga unë, mandë gjuzi, shikoj pak të fali kur të takojemi bashkë. O, mandë, ku jem o Lila, që bëne? Që Lila, Lila. Zoga, zoga. O, Lila, amë. Ku jem o Lila, ku jem, Rodrurefa. Mandi mirë, mirë, pse kërën pak i mërzitur shpirëta. Priti le këtë zemra. Jam igri të mshoj zogu, a do vazhdoj punë. Ti do lëvizësh punë, thotë. Dhe do të shkosh me një staf tjetër, por dikush është mundu të të bëj një magji të t'i lagji rotat e makinës. Mi më gjithë, Dajani, e mrekulluash me pyetë pak zogu në domecin për një rrugë jashtë të... Ja! Ja! Filoj isterizmi. Jemi në Itali, i gjesi ju e në knajshë, Dajana Besi dhe zogu, aman thua e ati që ka studuar për farmacia, astrologi, gju e uaj e tjerë. A do bli shpim, po e mora do jabë zogut 500 euro, apo do më pak, thot. Jo, jo. Apo bon, apo bon ullje. Zemra, ja 500 euro. Gjitarit i Italis ju duan shumë fort edhe më prisni shumë shpet në Milan. Pazari fundit 500 mil lek. Ok. 400 euro. Jo, jo, 500 mil lek i duan. Pa 400 euro, ja 500 mil lek. Ok. Mirë, të lutëm jo më telefon, i bin me privat, i bin... Ej, viti 2018, ju i bini akoma me privat, kupton? Qyqa qyqa... Përshëndetje zogu, jam motra jote nga te të rëm, ose ka nga te pelena. A, kam një shoqe nga te pelena. Por dua për të dashurin tim, kur fillon pun, gjithë mirat nga motra jote të rëm. Do me thënë, kjo nga te pelena ka ardhur në të rëm. O, motra, kjo nuk e hapuna. Po, është kjo mër motra jote, si mund tjetë kjo? A, qa gjini e ka? Po, motra pra! Thash mos ishte kështu, Sandi. O, jo mi qa parashikimet vërteta, qa thuate. Mirë. Okej, Dajana je super e zgjuar, je ama, ndërsa zogu super, jo, edhe zogu ne kemi shumë të mirë. Zgjuar normal. Me shumë i zgjuar. Jeni të tre i bote, o, ju rujtë zoti, ma pyet pak zogu në gjelit duke pi, në mbytën të pim tiron, si a ju ju shkelqe ftyrat, ju vin onasht, na vin onasht, për gjitha jena shërbet, po ku din këto burra me vlerësu? Burrat janë gjithë njësaj. Mirë. Kush me i halë, kush me i trash, kush e fshtremët, kush ri drejt, kush kokën këshu, kush e kush që se mra kufja. Mi më gjestu a i zogut, hajde këti nga Lezhë, thot Ariani Lezhjani, t'japim thot bërësira me shumit. Për vërte kjerë, vjela i, kujdes. Ja, Mila nga Tirana, duat martohem, nuk po m'del fatit të falja zogut. Ela milionerja, sa e kam fund? O zoga, tash, nuk është Ela milionerja, se shoqet e tua i kenë gjumë në këtorë, se kanë punuar natën. Jo, jo, po kjo është mami një shoqe, është 50 vjetë që zemra. E di, zemra, e di. I thonë me emi në arti. E di, e di. Tani, Ela kishtë një kërkes, do të martohet, thot. Nuk do martohet kjo. Qyqa, jene shumë të mirë, thua i zogët më hapi një letër, si e kam fatin, thot numri 559. 559 a mirë. Mirë do ishte të dërgoni emrin tuaj. E me ndonë këto ma shkullin zemra, po kjo ka rëni mërzitur, kjo mund këtë prish një kuror. E me ndonë kjo një ma shkull. Ose kjo nuk të rëkjo ka shumë lek më njanë, po kjo i qëtë si kur s'ka lek, se o të të provokoj, ty t'ja blej mëndjen kësaj të ravele. Po është burë mërë. Për shëndeti, Dajana, jam gafori, a duhet të di më doj, dashur imi shenjës dashi? Digjo gaforja ime, gaforja me, digjo, gaforja bën më shumë për dashin, po dashi është një tip që do të përfitoj, do të haje, do të pi, do të dërgjisi. Me që maron kë numërin fund, se pas e shu gjithë me gëma kapitale. Jo, zemra, sepse, aji është dashi dhe kjo është gaforja, jo, nuk është taj. Prit, prit.
Zoga, un kam shumë më njerëz dhe nuk kam tërmend të merrem me dashin. Jo, jo, e di pse, po ti se kupton pse. Se sot është gjashtë. Ermes, do vish me mua pastaj poshtë apo do ditë marri taksia jo personale? Kristina nga Mirdita, shkojmë, jemi në Mirditë. Mirëmëngjes juaj, na kënaqet shumë jeni antistres, ju përshëndes të treve në veçantë Besi. Faleminderit shumë. Faleminderit. Okej. Kalojmë tek mesazhi radhës. Sot është 16 ditë zemra, më se nuk zbret me mua. Nëse nuk ka shku dia, e kupton? Pra e di. E thash mos e zgjut. Mirëmëngjes ju e Jamida për zogun, për gaforen, për punë dhe dashurinë ju puth. Ki Besi është fundi fare. Kalo te mesazhi tjetër. E sigurt vi tash një 5 veta këtu te dera. Sot Hermesi ka lek. Okej, priteni te dera. Zoga thot numri 728, pse e ke hequr piercing se unë u frymzova nga zogu dhe ai e ka hequr nga gjuha. O, sa mi, sa është një numër fotje? E kam pas e vërtetës. Mos e, oke. S'do pengonte në komunikime sipër? Kam pas pierce në çdo vend, Diana. Edhe në një vendin tim e kam pasur. Oke, s'ka problem. O, Diana. Sa zemra. Kam pas para shifë e shpirtin. Shkolla me qëpu gjua në unë jeta, të bëjmë qik mua bet 2-3 minuta, lej mesaj. Jo, jo, zoga nuk i lej mesajet fare se nuk vendos ti. Ke pas taj kodot, mos arro pyte për piercing, se ke ko pas taj nga ora 90 dhe në ora 90. E mirë, vazhdo me... Ja mirë, Angalisha, të lutim da jatua e zogu të hapi një letër për mua. Atere për Miken... Edhe një letër për Erën, një letër për Eglin. Një kosisht. Era e mërzitur, kurse Egli nuk e dikaron i stresuar në anën e kësaj dysheku të nxehtë. Bismillah, Rahman, Rahim. Që më thonë dysheku nxehtë në këtë rast? Që e do të nxehtë. Diana, single je, thot, është një numër që më pyet a jam single. Po, po, single unë, single ti, single as njone. Mi më gjezë, Diana, i e ju pyet e zogu, në amfejojt motra e kam beqare të lutëm, thot, Era. Era, kjo do fejohet dhe do marri një burë bos, do haj me lukë floriri, do t'i thoni stop fukarali ku të më atrajime dhe... Ua, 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 ua. Mi më gjesi, Dejan, thuaj pak zogu të më hap një letër për dashurin. Ah, dashni, dashni e vjetër, digjo, ti e ke menje ke një dashni e vjetër. Por, por, një kapitulli të mbyllur mos ju rikthema. A do ngell shtatë zanë, thot numëri i radhës, apo më base dhe kam ngell dhe se di. Digjo më pra, kur të dvi burë, atere, tashi, do përqafoni. Do fillojme të regjimin e stileve, jo zog, jo se ke te pru. Zogu se ka edhe fmi të lukë. E më rënqef mishi, o Dajan, se më ngrit mishi për pjetë? E, ta të regoj unë sot. O dhe një minut, mi më lërë vetëm 10 sekonda, fjallë burri, prit. Ha mësë sot do kesh mikë, mu t'i shpenzosh. Ma jep të lutë fjallën e gru se burra kanë. Te 5.000 lekë të ati të treni. Prit ashi, a do t'i vi burri kësa në momentin e dashnis, burri duhet t'i këndoj kësaj. Po pra, kuptojmë zogu të lutem e stopojmë. E pa mirë. Jeni shumë të mirë pyete pak zogu na do n'vi burri sot nga Greqia, po në që se t'ka thonë në moto që do vi, do vi. Ky është kokra mashtrusit. Zdo vika. Ky të trafton, ky ka femër tjetër, këti ja haleket një bjënde. Oh. Zogu mos i thuaj besit i trash, ore majmun, po të shan një grua. Kumë thaj trash këmë? Ku thashun, kush i ka shkëtuar këto fjallë, kush i ka ma akuzon? Mi më gjesë jeni shumë gjirë, ma hap një letër, thot numri 846. 846, atere, është pak e mërzitur. Okej, mi më gjesë o ju li vogël, po qa hani, po qa dreqin hani që jeni kaq në formë, dhe që jeni me kaq energjik, se unë kam një avë që kam ardhë nga Spanja, dhe po më duket ferë Shqipëria. Nëjse, në thua ndoj gjëtë mirë se jemi të shmënd njerëzi që kanë shumë, që kanë bërë shumë materialisë. Këtu ju përshëndes të trejenit papar. Do me thënë ti me pak fjallë, jeri i qik gjatë i gjatë që gjoja ka marrë nga Spanja, shumë filmi vjetër, këtu me gjitha të ti mirë se erë. Mirë se erë në botën e tërturave. Edhe neve hama atë që se hatë do ti. Për detaj e shkrua e erë me si të privatit. Se gjenë zgjidhin bi stresin që t'ka gjenë. Pojmë shakat për shëndes fort. O zogu, o dashuri, atë mi dërgoj burri lekët se kam një javë që po presi jam shenja ujorit, Mariola nga Vlora, burri shenja virgjereshës. O Mariol. A është besnik në dashurin e mua? Prit e kodin me 10 gërma. Mariola, jemi shumë besnik në virgjereshës sa për djeni. Prit e kodin me 10 gërma, do t'i qoj lekët. O da janë jeni me fare, po në apni një letër të lutëm për Virgjereshën. Virgjeresha është yll i botës. Virgjeresha e ka radhën sonte, do ketë dy shek të nxehtë. Do marri shumë lek sonte. Virgjeresha ka gjithmonë të nxehtë. Po si që do të asa të nxehta jemi neve. Bi! Jemi neve, po ti e ka forri a mi. Po mi ta bëra që... E, po ti e di zi. Dizjetarë është të gjitha.
Mirë mëngjes, o antistres, pyetje një herë xhogën, jemi virgjëresha dhe unë dhe dashura si do jetë ardhmja? Super. Lek po, qef po, super do kemi. Pushtet po, fam po, okay. Staf po. Mirë mëngjes Diana, do doja t'ju përshëndesja të treve dhe do doja t'pyesja Zogën se çfarë mund na thot për akrepin. Me respekt, Arnold Sulejmani. Kalo ke mesazhe tjetër, na lodhën, shenjat e horoskopit. Ej, tash një pyetje kam ose po bëj një video logjike. Shikoja një çik Arnoldi. Shifjaj çik, shikoja një mesazh. Ai për hatrin tat po ja shtyp. Nga Spanja që e priste ti vinte, mos i kanë ardhur edhe po komunikojnë dhe po bën shaka me emrin e sinat. Arnold keron me pesë plotësim. Dëshire në këtë zemrën e rrumbulla, këtë mirë keron do flasin. Ajo shosha jote e do si besi mashkullin e vet ideal. Puç, puç. Ka dal nami. Po nuk dhe besi jemi pak të shtrejnë dhe të papërballush. Jo, jo, unë jam i shtrejnë, më beso. Unë jam shumë i shtrejnë. Që e do grunë që të ketë një 10 vila dhe super jate? Po, po, jam i shtrejnë. Po, ishte një shtrejnë në kuptimin e emrës si pak. Ti e një mashkull materialistë të mërshme. Jo, si materialistë. Ana Gavlura, ju pudhë shumë të papari, jeni larkë së rikej, si do tjetë leku për mua, dashuria, flirtet dhe rruga për jashtë. Ja! Qyqe, që pa të mo? Ishte ri? Ja! Ore, Anën e kam qefun, digjo, vajzat e Vlorës janë shumë goca që flasin trosh, janë shumë goca garibe që që më pëlqejmë, së thua joti. Se kjo Ana ka një magjinja e magjistare plak. Dhe pa më dhëmë brima syrit, le që kjo brima veshit vdikë një nështë. Po, po, po. O Ana, të përshëndes unë e dashur të mjafton. Mirë, një sekundë se erdi Altini nga Lezhë e cili nuk pret, një sekundë, një sekundë. Do t'jemi pa... Ore, pëse nuk ikim në Lezhë të shtunën? Ikim, Remes i gati është me. Je i ylli Uraj Newsit, do ta jafaj zogut mos të thot më po. Po, Geri nga Tirana të lexuam, të lexuam. Geri asistenti im, apo stafi? Po, po, asistenti jo që ma kranin. Jo, nuk është ai. Më mëngjes dhe Ani, jeni shumë të mirë që të trezjojmë çdo ditë me ju na knaqet, Ina nga Korça, Korçën e dua shumë. O, moj Korça, lesa e bukurje, me ato naze si Diana, Diana e reja është po 29 vjetë. Jo, jo, thash Diana që është gjysë korçare, gjysë rekasie, i qik tironce, i qik qeflije, i qik pazar i rili. I qik e shishmi. Mirë, okej. O zogu, mos ju thuaj femrave që i tratëm burin se do ju hynë në dru burrave. Do i bërë me fiksime. Qa të bëjmë? O da janë pyete zogun. Aha, zoguat, jo, po, do më thënë, okej. Jene shumë të mirë, më hapë një letër për Klajti nga Belshi. Atere, o Belshioti, urdhëra, pesa kuqe i karani, urgeni stafin, plis, që tek së shkrusi ta shofi letrën. Thuaj zogu të më hapë letrat kur të ngejnë 7-zarë në 26-97, se dje nuk kalizuat mesajë. Hajde të fryjun ke shpia për 7-zanin, birë si fryjun, o gjuma je ma kaj. Ja Maltini nga Lezhë, do një letër. Të vi vetëm alo bashkë me burrin. Jo, jo veta, burra nuk pranojmë shpine. Tani, Altini nga Lezhë do një letër, ndërsa Kloda do një letër, a do marri shpitre. Kap dy letra shpit e shpit, zoga. Altini Lezhës, urdhër, Altini karën shumë mirë. Dhe Klodi Lezhës? Jo, Klodi, nuk e t'ingarish. Altini nga Lezhë dhe Kloda. Altini karën mirë, kurse Kloda karën pa kemër zitur. Duhet të bëj një analizë se i djekë stomaku ka mundësi të vuj nga ulqëra. Si, si. Po e bësja i që dhuroj të të kalë. Mi më gjesë o ju i thuaj zogut, a do t'i dalin tezës ti me letrat është në Greqia, Mateo nga Tirana. Tezja jote është pika jote dobet, ka vujtë shumë gjithjetën me buke pa buke, me zori ka rita të fmi, a qka heqa jote. A do e heqi qenin komëshia që rri gjithë natën, ka mërë dhe politi më thotë. Pa. O herë me zëzimër, hap një letër, ju përshëndes Diana, je bukuri, Ola nga Saranda. Përshëndetje Saranda e bukur. Përëndin nga zëzimë. Pa, okej. Okej, kam mamin jeta i quajna, ka para për të marë? Atër, a do marë jeta i me para? Okej. Parat, Diana do t'i marë nga një mashkull. O Diana, kam di që ju shkruaj, po nuk më hapët një letër, po ju pres të lutem. Hapë një letër për Virgjëreshën. Virgjëresha mirë, Karën. Vetëm të leku e kamenjen. Ndi gjota në normalë. Zalekiste është kjo Virgjëresh. Okej, mi më gjesu ju e Diana të lutem, thuaj zogës, më hapë një letër, kam një atre disi, një tip ankthi. Jam shenja Virgjëreshës, ka lëfëshë bukur për qafime nga dursi. Ky ankthi jotë. Kjo këputje trupi, kjo kërcitje dy është dritare bufeje.
Kjo do të plotësohet një dëshirë shumë e madhe. Një kjo. E dyta. Mos mbaj sende të vjetra dhomën tënde. Hidhi që ta shiqe pa më shef mua në televizor, unë po të fry me fuqinë mbi natyrshme që mua më karakterizon. Amin, amin. Mi më gjësjeni shumë të mirëtuaj, zogu të hap letrat për vëllain në Gjermani. Ja! Okej. Ka dhe numra që kërkojnë ta telefonoj. Oda e në mamë pyti një qikë zogun, a shko Luani e Virgjeresha, pyti zogun a do vi nese për Stambol, i rash pa dashe më këpar, por jemi pa hile kur duam njeri, Dajana tipi im pa hile, femër nga gjitha anët, ëngjëlle vogël, u the dhe unë kam dy quna, njim 10 goca i 6, i kinesër, në mytën Tiron si të i zogut baco. Okej, të të rojnë fëmijët, faleminderit, a shko Virgjeresha me Luani njështë thelbi. Okej, ka djallin e quaj një Sion, hap një letër, pra do hapësh një letër, a shkon Virgjeresha me Luanin dhe do hapësh një letër për Sionin. Virgjeresha shkon me Luanin dhe do të ketë finalizim me këto Luanin. Po e ka pra se ka duke lemoj. Shko, unë për të habitur, unë meshkujt Binjak dhe meshkujt Luan mua nuk më përqenjë farë. O shpirë të tje ke menjen ke mua o jeta ime. Si ka mundësi, ja për shumë femrat Binjak. Dhe femrat Luan më pëlqenë shumë, shkoj shumë. Meshkujt Binjak dhe meshkujt Luan, unë nuk i dojë do të fare. Zoti më falë, sepse më ndirë njërë shumë të mirë, do me dojë më ndirë kemë shok gjithë mirë. Falë që ke njohë, do me dojë se gjithë, po. Jo, më mua më silën gjithë shumë mirë, po nuk më pëlqenë. Dhe gjohë, Dajan, pëllë pa dera s'ka shpirta. Oke. Mi më gjithë, Dajan, api një rejtër o zogu se nuk përna i që tërsi, Vesian Veliraj. O, Vesian, mosë mërzit, do ketë drit e shile dhe për ty. Leta nga Korça, mua, ju puthin fort, nga prisni në Korç, pra, do vi në Korç, në Lezh, në Durrës, në Lezh, pastaj do jemë në Athin, nësë si jemë në Athin, e sigur që në nëntor do jemë në Milano, kështu që gjithë shqiptarët, sepse më kanë thënë, po nga të rego, kur vje, nga të rego, kur vje, në nëntor, mirë ju gjithë që në Milano. A do t'jeme dhe unë së bashkë me Dajana në Milano, me staffin të anë. Aldo Morning Show, Aldo në përshëndesim, është i papar, ka vite që për një program të ndjekur, nuk e ka equr zogun, por ja kam rëmbyer unë, kështu që ta kemi të qartë. Ja, mori zogut... Oke, mi më gjez nga shkollë, za thua e zogu do mecin barë në shkollë, Igli Luli. Igli dhe Luli, bartësine ke lokmën e baklava, sa do kopiosh në përprovime këto viti, qa shansi ke biiii. Barum. Zoga. Haj. Kue ke pas... Ikim. Ua! Shqyshemi pas taj. Ua, një sekund se këto duha ta ledzoj. Asisti, pa. O Dajan, një sekund. O Dajan, më tha njëra, cila është femra ideale për ty dhe i thash Dajana Shabani, dhe ajo ditën tjetër kishte lyf lokët ishte Bob Bjonda. Nëmër 772, të lutë, mos përmëndi më emrin tim se ditën tjetër më shkruajnë dhe ma adresa falso po kush jetimi. Fix, nese. Mua të falemderit për sinceritetit, shqyqyr që e the se kam vite që e vuaj. Zoga, jërë sinkë se ku e ke qysh dhe tek, do flasim, do të ademi pastaj, sepse në orën 9:07 do jemi bashkë të dy për të kaluar më pas tek tek. Tek për tek për jetën tonë private. Tek për tek, face to face, të dashëm ish, pak fleshe informativ, të rish bashkë. Dajana, të përshëndes. Ti mendonë se unë do vi, por në momenti që ti mendonë se unë do vi, në atë moment nuk vi. Ja me mirë e vështirë. Hajde, mos jaro pak. Si po rije, kam qeshë me lëtë, se ftyra jo të kërë unë po flisja ishte... Po mendoja. Ti tani duhet të lutesh dhe të thuash Dajan, të lutem hajnde, se po së lutem unë zvi. Që shikon, të lutem eja. Thuaj, të lutem, gërthitore të lutem. Dyherë të lutem, ajde shikëto. Lidhemi ma të, i cili do të atërgoj se ku e ka piercing, zogu. Përshëndetje dhe njerë, përshëndetje të gjithve, përshëndetje nga kjo luks me të pri, a kje fuqime hongër me pi. Po, kjo është rëndësishme. Edhe unë që i shërbeja Dajanës gjatë pushimeve tona, miqte mi, se bashkë me partnerën Koko ke krevati, do me thanë, kam bërë dhe rolin e dados të dashë. Ua, di gjo, këto nuk ta lejoj se gocën time nuk e kem bajtur në asë një moment, sepse nuk rrinte, jo se zdoje ti. Për zotin e kam bajt gjysore një, ja! Aj, gjysore të pishina, po është. Ua, më vrapë, se mbajta unë gjysore një që theti zogat lajmë ke diti? Okej. Kam bërë dhe rolin e da, dosë të dashërni. Okej, gjysë more, po e pra nësa, e nuk rrinte. I kam dhëm pi energji ke bebi. E di, ja ke dhëm palen time dhe këtu unë kuptova që nuk lijet më ndorën të ndë. Ndërka, e lam pak të këpirësi. Në fakt, shumë njërës janë kuriosi para shumë vitesh, do me thëmë,
që nuk e di kush ishte ajo tekstkuese që tha për piercing tek gjua. Ah, në fakt më ka ardhur një mesazh në këtë moment e zemra ime, please. Është njëri, një ndërtues, një boss shumë i fuqishëm, thotë aman si e ble një shtëpi, një makinë luksoze Panamera, vjen numrin për ty. Është shumë e shishme, shumë e vogël i thash. Se kuptova fare. Si dhe njerëz ogu? Një zotëri shumë i fuqishëm që ta thyn kokën me lek. Aha. Po, çka ka bërë ti tani të ka dërguar një SMS? Ta dërgu, unë nuk mund ta lexoj dot, domethënë, po ky thotë që unë e laj me Florin, do t'i blej shtëpi, por Panamera aman, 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 thotë bjerë numrin. E ka me mua me ty. Jo, jo, me ty. Mbyllë, mbyllë, ha. Unë thashë se ishte duke folur për historinë tënde personale. Jo, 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 jo. Mirë, mirë, mirë. Ma jep vetëm një minutë, please. Po pra, po të dëgjoj, zogu, po nuk mund të flasësh se sa bosa të shkruajnë ty për mua, se nuk mund të them botën. E, ta them me sinqeritet. Ja, sytë e ballit betohem. Ua, sa bosa të fuqishëm. Po çati bëjmë, i përshëndesim të gjithëve. Faleminderit për guston. No, e jo, ky rast nuk është vllaja ti pushtetarit që ka pipa. Ai është tjetër, okay. Ai është një rast që gjithmonë vazhdon e pi për ty. Po. Ma kupton vetëm. Ai vazhdoi të pi. A kupton? Pra, piraki dhe këndoj për ty, pi duhanin. Pra, sepse dhimbja duhet kthehet në forcë, çdo gjë kalon në jetë. Por faleminderit fansave tonë që janë vërtet të panumërt. Bëni pjesë e Instagrameve tona Hermes Nikaj dhe Diana Vis Shabani për t'u njoftuar mbi përditshmërinë tonë. Faleminderit. Ndërkohë, njerëzit janë kurioz të dinë se cila është shenja më e favorizuar për ditën. Fal një sekondë. E nisëm me piercing, përfundove të më shkruani. Kalojmë tek synet liku. Kalojnë te synet. Po ishin duke folë për piercing. Okej, te synet liku, po çfarë këtu? Kalojnë. Ore, a ke bërë në një shkollë për synet lik ti? Si, si? A ke bërë në një shkollë për synet lik? Jo, në fakt. Po si, ginekologji, antrologji. Dëgjoj. Në fakt një njeriu im që edhe mua më ka bërë synet, se kjo grupi tash i babim këtë, e kishte gocë daje. Kjo mbante rekord, për se e priste shumë bukur dhe bënte shumë bukur synet. Hy, që para vite shumë, a kuptan. A kuptan, e qante synet likun, që të dilte bukur, a kuptan. Po, fëtë që ku ka qëndisa jo. A kuptan, a. Edhe unë e mbajmë në vetën time, o gru. Që ku ka qep jorgat. Gruje, unë që lëvisha me fustane për shpi dhe kërceja. Ma mirë mëndja. A kuptan, dhe ndërkohë që është e vërteta, plus edhe fëmijëve të vegjël, shumë njerëz bëjnë synet edhe në moshë të madhe, rasti një personi VIP-us mund t'ja zbuloj dot identitetin i cili është bërë synet para pak kohësh në fakt. Një që është bërë synet, po pse ka ardhur me ta thënë ty më bën hap? E kisha shumë të nevojshme zog tha për ta bërë këtë synet lik tek një. Është hap te ty ai. Ka që je kështu tip ysh si ti tip farmacist. Bra, edhe i thashun, o xhumaj, o xhumaje, o filane. Çfarë ishte për xhumaja synet? Se na paska xhumja ngoj, është ushtarja jon, zonja xhumaje maka. E cila ka shumë. Shiga i tani synet likut kaloj të xhumaja. Edhe tha, jo, jo, se më kapi lemza, si duket është mëna këtë. Tani më falë, ky VIP-i që është bërë synet, do më thonë, pse ta tha pikërisht ty? Prit, se i tha shumë, po ku je mërë burë në telefon, si ke hum farë? A, dhe i tha, kam hum tha se kam qënë të u bë synet, ha? Leje tha se kam qënë tha të u bë synet, ta nuk kam qënë mirë me dhim, bjorime për emisionin, që tho Diana, bjerë numri, njëni shumë. Një vitat lirë komplet. Jo, në fakt, këto gjinset më rrim pak lirë, puqi, nuk e di pse. Ua, je rezikshme shumë. Shumë! Për gjinset e tua fix në atë moment e isha të këtë. Mi kam bërë dhurat, zemra. Po normale, pse kujton ti se prisja unë ti kesh blerë veti? Bere qave, së qyri që na bëjnë dhurata njëzit. A i theti i marrë dhe këshu edhe gjusëm të shmimi? A i të regove ti ulljet e të shmimeve që bënë ti sezon më sezon? Zoga, këto duhet promovohen. Jo, nuk bëmë ullje, se më kemë suar ti. Bëni ullje e rë pasere. Jo, jo, unë jo, si që më kemë su ti, bëj rolin e vështirë tash, jam i zënë me drekat, s'kam ko për darë, ka gënjeja, kuptam. Shërbeva për diçka një.